Pse kemi dyllë veshi? A keni menduar ndonjëherë pse kemi dyllë veshi? Edhe pse shumica njerëzve përpiqen ta heqin atë, në fakt është më të vërtetë e rëndësishëm për veshët. Pasi dylli I veshit lubrifikon kanalin e veshit duke mbajtur atë të thatë dhe kruhet. Por gjithashtu vepron si një mburojë që bllokon pluhurin dhe grimcat e tjera, si dhe vetë bakteret. Kur ka shumë dyllë në veshin tuaj, ai natyrisht del nga kanali I tij.